Të nderuar shikues, mirëmbrëma, do të njihemi bashkë me edicionin qendror të lajmeve këtu në kanalin 7, ndër të tjera do të ndiqni. Vritet biznesmeni italian në Tepelen u gjet pa jetë pasi kishte dalë për gjah. Shoqërohen persona që kishin lidhje me të, japin dëshmi kontradiktore. Gjykata lë në qeli ekzekutorin në Klevis Leshit, Saban Nuzi mohon vrasjen e të riut, krimi u porosit për gjakmarrje nga Aurel Hoxha që është në kërkim. 6 bashki të vendit të mbetura pa kryetar do të shkojnë në zgjedhje. Komisioneri shtetëror Celibashi thotë se ka nisur puna për përgatitjen e tyre. Rriten rastet me kancerin e lëkurës, por preken gjithnjë më shumë moshat e reja. Mjekët thonë se forma më e rëndë, melanoma, çon në fatalitet. Vjojmë gjërësisht, një biznesmen italian është vrarë në rrethana të paqarta në Tepelen. Ai është gjetur i pajetë në fshatin Salarin, ndërsa mësohet se kishte dalë për gjah. Policia ka shoqëruar ortakun në biznes edhe 2 djemtë të tij, të cilët kanë dhënë dëshmi kontradiktore për ngjarjen. Detajet e reja dalin në dritë nga vrasja e 44 vjeçarit italian që u gjeti ekzekutuar me armë zjarri në fshatin Salari të Tepelenës. Krimi ndodhi në rrethana të paqarta në vendin e quajtur Dilan, mes 2 fshatrave, Nivic dhe Salari. Ndërsa trupi i tij i pajet u gjet pak pas mesnatës së të premtes. Eduardo Sarci, administratori një fabrike të madhe tullash në Tiranë që prej thuajse 20 vitesh jetonte në Shqipëri, kishte dalë për gjah me 4 persona. Mes tyre ishte ortaku i tij i biznesit e Qerem Braçi dhe 2 djemtë e tij, Gazmenti dhe Danieli, të cilët janë shoqëruar në polici, ndërsa identiteti i personit të katërt nuk është bërë ende i ditur nga policia. Burime nga grupi hetimor thanë se babai dhe 2 djemtë kanë dhënë dëshmi kontradiktore për ngjarjen. Njëherë kanë folur për persona që u dolën përpara dhe u bën prit duke i qulluar me armë. E më pas ata kanë thënë se e gjetën italianin në rrugë të vdekur, e në një version tjetër se e pan të plagosur dhe u vdiq në duar. Biznesmeni dhe personat që e shoqëronin kishin udhëtuar me 2 makina, një Land Rover dhe një Volkswagen, që u gjetën nga policia në vendin e ngjarjes. Ndërkaq do të jetë grupi hetimor që do të zbardhë dinamikën e plotë të ngjarjes, si dhe do të identifikojë personat që kanë kryer krimin. Ekzekutori i Klevis Leshit do të shndrojë pa fat në burg, ndërsa bashkëpunëtori i tij është lënë në arrest shtëpie. Saban Nuzi mohoi në sallën e gjyqit vrasjen e të riut në vitin 2020, ndërsa hetuesit e zbardhën krimin pas 5 vitesh fal zbërthimit të aplikacionit Sky ECC. Krimi u porosit nga Aurel Hoxha, i cili është shpallur në kërkim. Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka dhënë këtë të shtunë masat e sigurisë për 2 të arrestuarit për vrasjen e Klevis Leshaj, krimi ndodhur në gusht të vitit 2020. Saban Nuzi, që dyshohet si ekzekutori, është lënë në arrest në burg, ndërsa Samet Loka është lënë në arrest në shtëpi. Gjatë seancës gjyqësore, Nuzi ka mohuar akuza duke mos pranuar përfshirjen e tij në ekzekutimin e 32 vjeçarit Klevis Leshi. Sajmir Kolaveri, po ashtu i përfshirë në vrasjen e Leshit, i shpallur në kërkim ndërkombëtar, është arrestuar në Itali nga autoritetet vendase. Kolaveri akuzohet se ka luajtur rolin e ndërmjetësit mes Aurel Hoxhës, që dyshohet se ka urdhëruar vrasjen e Klevis Leshit për motive gjakmarrjeje, dhe Saban Nuzi që kreu krimin për një pagesë prej 50.000 euro. Është pikërisht gjakmarrja përmes organizatës kriminale, akuza që rëndon mbi 4 persona të përfshirë në krimin e rënd. 2 prej tyre, Saban Nuzi dhe Samet Loka, të 2 31 vjeç, përfunduan në pranga mesnatën e 26 shtatorit. Organi akuzës ka faktuar se porositësi është Aurel Hoxha, i njohur edhe me emrin Aurelino Calaveri, i cili vijon të jetë në kërkim. Në pronësinë Aurel Hoxhës është një lokal në të cilën hetuesit zbarkuan në të gdhirë të mëngjesit të së premtes. Prokuroria e posaçme arriti të zbardhë krimin e rënd pas transkriptimit të Sky ECC. Klevis Leshi u zhduk pa gjurmë në 2020, ndërsa 3 vjet më pas u zbulua se mbetjet kockore të gjetura nga banorët e zonës në fshatin Shpërdhet të Kurbinit i përkisnin pikërisht atij. Kjo pasi shtrat e 21 vjeçarit ju nënshtruan analizës së ADN-s nga Instituti i Policisë Shkencore.
Arrest me burg është masa e caktuar nga gjykata e Durrësit për 2 vrasësit e akuzuar të 51 vjeçarit. Ngjarje e ndodhur në datë 24 shtator. Pas seancës së zhvilluar me dyert të mbyllura, autoritetet caktuan masën e sigurisë për autorin e krimit, 24 vjeçarin Taylor Tivari dhe për bashkëpunëtorin e tij, 27 vjeçar. Ngjarja ndodhi paraditën e së mërkurës, ndërsa trupi i viktimës u gjet vetëm në mbrëmje nga nipi i tij në banesën ku jetonte. Burime policore bën me dije se Tivari kishte shkuar tek viktima për të blerë lëndë narkotike, por pas një konflikti mes tyre e goditi disa herë me thik duke i shkaktuar vdekjen. Autori u largua nga vendi i krimit, i ndihmuar nga një 27 vjeçar. Gjatë dëshmisë, i riu pretendoi se viktima kishte tentuar ta përdhunonte. 6 bashki përfshirë Tiranën do të shkojnë në zgjedhje, ndaj KQZ ka nisur punën për përgatitjen e tyre. Komisioneri shtetëror Ilirian Celibashi thotë se do të kërkojë para nga qeveria për të përballuar faturën e zgjedhjeve të pjesshme lokale. Zgjedhjet parlamentare të 11 majit, emërimet në qeverinë e re, dorëheqje dhe shkarkimet kanë lënë 6 bashki të vendit pa kryetar. Bëhet fjalë për Tiranën, Vlorën, Beratin, Tepelenën, Matin dhe Cerrikun, që po drejtohen nga kryetar të komanduar. Megjithatë, duket se qytetarët e këtyre bashkive do t'i drejtohen së shpejti kutive të votimit, me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që ka nisur përgatitjet për garën elektorale të parakohshme të vjeshtës. Kryekomisioneri Ilirian Celibashi për Vision Plus shpreh se institucioni i administrimit të zgjedhjeve tashmë ka nisur procesin me përjashtim të Tiranës, e cila kërkon më tepër kohë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka filluar përgatitjet për zgjedhjet e pjesshme të paktën për 5 bashki. Por edhe për bashkinë e Tiranës, bashkia 6, kemi një vëmendje ndaj zhvillimeve në këtë bashki. Nuk e dim akoma se si do të jetë ecuria ligjore. Celibashi thotë se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pret dekretin e presidentit për të nisur dhe me afatet e partive politike. Tashi do duhet të presim hapat ligjor qoftë të Këshillit të Ministrave apo dhe të Presidentit të Republikës në lidhje me dekretimin e datës së zgjedhjeve. Por ai ka fondet KQZ për zgjedhjet e reja fill pas 11 majit. Për këtë kryekomisioneri shprehet se do të ketë diskutime me qeverinë dhe parlamentin. Akoma nuk e kemi, nuk kemi shkuar deri aty sa të llogarisim të gjitha kostot për këto zgjedhjet e pjesshme. Me siguri qoftë qeveria apo dhe Kuvendi i Shqipërisë do t'i përgjigjen pozitivisht kërkesës së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për financim të atyre aspekteve të procesit zgjedhor që ka nevojë për financim. Tashmë pritet që Këshilli i Ministrave të dërgojë shkarkimin e Veliaj dhe vakancat në 5 bashkitë e tjera në presidencë, me krahun e shtetit që më pas ka 48 orë kohë për të dekretuar datën e zgjedhjeve. Policia ka finalizuar një tjetër goditje ndaj trafikimit të lëndëve narkotike me post. Nga operacioni i koduar Kontinenti, u arrestua një 22 vjeçar nga Shkodra, i cili u kap në flagrancë në një deg postare në Vori. Riu po merrte një pako me 7 kg kanabis sativa me përqindje të lartë THC-je të ardhur nga Kanadaja. Hetimet bën të mundur identifikimin e porositësit të dërgesës, i cili është shpallur në kërkim, ndërkohë rastet e goditjes së trafikut të drogës me post kanë qenë të shpeshta muajt e fundit. Një rrjet i trafikut të lëndëve narkotike është goditur në Greqi, ndërsa është shkapur një ngarkesë e madhe marijuane si dhe drogra të llojeve të tjera. Sipas hetuesve, në vendin fshin, grupi i drejtohej nga një 39 vjeçar shqiptar. Një operacion i policisë greke në bashkëpunim me forcat speciale është finalizuar me zbulimin e 1.1 ton kanabis dhe të një arsenali armësh. Sipas mediave vendase, kreu i grupit kriminal është një 39 vjeçar shqiptar dhe pas tij në hierarki vinte një 36 vjeçar po ashtu shqiptar. Blut kanë arrestuar edhe një 50 vjeçar shqiptar, të cilit ju gjet dhe sekuestrua një thik, ndërkohë që rezultoi se jetonte në mënyrë të palishme në Greqi. Nga operacioni i cili u zhvillua në zona të ndryshme të
Athinës dhe Arkadias në pranga rangjithsej 6 persona mes tyre edhe gra. Përveç 1 tonë 161 kg marijuan, policia greke sekuestroi edhe 1640 rrënjë kanabis, kokain, ketamin, metamfetamin kristalore dhe ekstazi, nga shitja të cilave parashikohej një fitim prej 8 milion euro. Efektivët po ashtu gjetën dhe sekuestruan pistoleta Kalashnikov, granat, 134 fishek, 4 peshore elektronike, 12.250 euro false, si dhe shumë të tjera të konsiderueshme në valuta të ndryshme. Sipas autoriteteve, 39 vjeçari shqiptar rezulton me precedent penal në Greqi për tentativë vrasje dhe grabitje në bashkëpunim dhe ndodhej në masën detyrim paraqitje, ndërsa 50 vjeçari rezulton me precedent penal për organizat kriminale, drogë e armë, si dhe shkelje të ligjit mbi emigrantët. Interpol Tirana ka finalizuar ekstradimin nga Gjermania të një 38 vjeçari shqiptar të shpallur në kërkim ndërkombëtar. I ekstraduari është Fabio Balabani, i njohur ndryshe edhe me emrin Fabio Zyberaj, i cili akuzohet se në vitin 2019 dhunoi dhe kanosi me armë zjarri bashkëshortin e një gjyqtare e ngarkuar me procesin gjyqësor kundër grupit kriminal ku ai bënte pjesë. Në vitin 2024, gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar i caktoi masën e sigurisë arrest me burg për veprën penale goditje ndaj pjesëtarëve të familjes së personit që kryen një detyrë shtetërore, kryer në kuadër të një grupi të strukturuar kriminal. Pas mbërritjes në Tiranë, Balabani u dorëzua drejtorisë së përgjithshme të burgjeve. Një 41 vjeçar ka plagosur me armë zjarri në Tiranë kunatin e tij pas një konflikti për motive të dobta. Policia ka njoftuar se ngjarja ndodhi rreth orës 15:40 minuta të kësaj të shtune në banesën e të plagosurit në rrugën Lambi Bonata në kombinat. Dyshohet se gjatë konfliktit Misir Tanushi qëlloi me armë zjarri kunatin e tij Genci Mulla Ymeri, 56 vjeç, i cili ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Autori i ngjarjes është arrestuar menjëherë, ndërsa është sekuestruar arma e krimit. Mësohet se të 2 personat kanë qenë në gjendje të dehur. Mjekë dermatolog shprehin shqetësimin e tyre për rritjen e rasteve të kancerit të lëkurës që mund të çojë edhe në fatalitete. Melanoma po shfaqet edhe tek moshat e reja, ndaj bluzat e bardha këshillojnë kontrolle të vazhdueshme. Kanceri i lëkurës po shënon rritje nga viti në vit në popullat. Sipas Institutit të Shëndetit Publik, tumoret me numrin më të lartë të rasteve të reja të diagnostikuara në Shqipëri janë ai i lëkurës, gjirit dhe mushkrive. Por cilat janë disa nga faktorët që ndikojnë në shfaqjen e kancerit të lëkurës sipas mjekëve specialistë? Ekspozimi në diell. Dielli është ai që i shkakton të gjithë kanceret të lëkurës, por ka dhe faktorë të tjerë që mund të jetë genetika, mund të jetë ngacmimi her pas hershëm i një nishani ose i një gjendje prekanceroze në rastin e këtyre kancereve më të thjeshtë siç ishin bazo dhe spina celular, mund të jetë faktor të jashtëm kimik dhe një faktor shumë i rëndësishëm që shfaqet në moshat e reja janë edhe fototerapit që bëhen në përqendra estetike për të marrë ngjyrë. Kjo është një që desha të tërheq vëmendjen dhe të them që duhet absolutisht të ndalohet, të mos e kërkojmë këtë lloj shërbimi, sepse mund të ndikojë jashtëzakonisht shumë në shfaqjen e melanomës. Mjekët dermatolog theksojnë se melanoma është forma më e rrezikshme e kancerit të lëkurës, e cila prek edhe moshat e reja. Në rastin e melanomës, është shfaqet në të gjitha moshat, mund të shfaqet, varet nga genetika shumë, nga numri i nishaneve që kemi në lëkurën tonë, nga mënyra se si i mbrojmë ose sa kujdesemi për to. Pra ka shumë faktor, por ajo mund të shfaqet në mosha të hershme. Dermatoskopia, pajisja që diagnostikon dhe parandalon në kohë nishanet kancerogjene, është tashmë në qendrën e konsultave pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza, duke ju ardhur në ndihmë pacientëve të cilët shfaqin shqetësime. Dermatoskopia zbulon shumë herët patologjit ose fillimet e një degenerimi të një nevullit të caktuar, qoftë malign ose edhe kur duket benign. Pra, të drejtohesh te mjeku dermatolog për të kontrolluar nishanin, gjëja e parë është dermatoskopia. Është hapi i parë ku ne vlerësojmë dhe diagnostikojmë
degenerimet e elementeve të ndryshëm që janë në lëkurë. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë në Europë, gjatë një viti identifikohen 100.000 raste me kancer lëkure, prej të cilëve 16.000 humbin jetën. Ktu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë.